Tu është pallati ku banon kreshnik Mia, 29 vjeçari, të cilit i vunë lëndë eksplozive sot rreth orës 1:30 minuta në derën e banesës së tij. Komshitë Mia shprehen se shpërtimi ka qenë tepër i fuqishëm, duke shkaktuar dëme jo vetëm në banesën e 29 vjeçarit, por edhe në pronat e tyre. Pallati ka pasur dëmtime të shumta, ndërkohë që komshitë shprehen se nuk kanë informacion mbi 29 vjeçarin dhe nuk e njohin atë. Ngjarja ka ndodhur në rrugën François Pugvill në zonën e Shkozës, në katin e dytë banim të një apartamenti. Dera apartamentit të kreshtik Mia së shkataruar plotësisht pas shpërtimit, por dëmtime kanë marrë edhe dyert apartamenteve të kateve të tjera. Shpërtimi ka qenë shumë i fortë, ajse është dëmtuar edhe dera e hyrjes së pallatit dhe muret e tij. Para mikrofonit të News 24 banorët shprehen të tronditur. Ata thonë se shpërtimi ka qenë shumë i fuqishëm dhe se ka dëmtuar disa banesa. U bë shpërtimi që është shumë tronditës, i fortë. Unë dhjera barutit, dolëm si që ishim nga gjumi, të gjithë të shqetsuar. Dera e personit që është vënë ishte komplet, gjamat të thyrë edhe lartë që mbyllët, ato janë komplet për tokë. Katër katët gjitha me dyrë të shkatruma. Dhe të qa orë ndodhë shpërtimi? Një gjysë. E lamërët ju policinë pas? Po, erdhen, shpejt erdhen. Ja, së shëf, dera, e vush për theun, ishë tramë se dollëm ishëm gjënë gjumë, a kuptonë. Dollëm jashtë dera shpis u shkut nga veni, kate 2, kate 3, kate 5, ja, së shikonë dhe këtonë. Emocionën tjera s'kemi, se ato që nga tamë, jemi qikë të rënditë. Gjithë gamë, dyret po jo, ja, të rrugëm. Ja, nuk jetojnë të ato, nuk... Ja, fare. Ato e të njash, nuk është se... Nuk dim gjohë fare që ka ndohë, që s'ka ndohë. Ti e shishim gjumë, në gjumë e gjurëm. Policia e Tiranës ka nisur hetimet për ngjarjen, burimet thonë se ende nuk ka asnjë pistë, se përse i është vënë tritoli banesës së kreshnik Mijas. Uniformat blu po punojnë për identifikimin e autorëve të ngjarjes, dhe kanë shoqëruar disa të dyshuar.